Mora no caso de Arthur? Daí é que eu Ja. E kanë vendosë atë shëritin prapë. Pasi kemi rënë. Pasi kemi. Po shajni pas. Hapet më shkit një këtu së të johet. Po kur jetë atë po të mundës që ma katër aty. Po zotëri, a ishit pak më përpare ju kur e hoqen? Ha? Pse vut pra? Sepse Pse nuk e arrestu, pse nuk na arrestu të kur e hoqe? S'kemi dhe të për të arrestu. A i të më pun registru mu? Ne këtë punë kemi. A i të më registru mu? Jo. Po të regom, së nuk s'po të registruaj ty? Jo, të registruaj. Po. S'ka kuptim kjo që bëni, dhe më thënë është kot, ju vetëm sa me delin në kamera, me delin me edukatë në kamera, për këtë e botë. Kur është shoqëria civile? E heqin. Ja. Pa keni një urdhër kot më burrë dhe jo.